në ka lemru asë kush para për akish për para, si shka të ndodhë të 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 unë kam qenë në punë, drem natët, dhe sa erë në bëndesë dhe për shoqët një rëmuj këto. Këtu për para u shumëzu për parking, tash nuk e kemi në shorë që ka vëndodhë kjo. Edhe nuk kemi asë një informacion për të kujnë nga komunje që për shumën do të kryin të punime. Për momentu në vetë të jahimi, unë zika kam tash në ora 1.30 kam e mërnitarin për shkodë, zika kam në shumë banesë. Nuk ka një kërë që duhet edhe pëlqimi i një gërullës. Tatimet i kemi pagu gjitha, dhe gjitha tatimet, mbi 500 mera në kanë shku tatimet për vëshërë për objektin, kështu që pa drejta kanë bërë këtë,